Ok, shumë mirë. Për përmbyllje me ju. Edhe nuk zgjodhon që kush ka mundësi më këtij të kthehet, se të vjen të kontribuon, se ka nevojë Kosova për marr me kontribuë bashkata dhjetëtarë të unë. E për këta këtu, tash po besoj që po flitet që po flitet se vizat kanë më hijek, kanë më shkuë me provu vet, po kanë më këthi 90% prapë, se jetën për endim nuk është si që me ndohet këtu, ose si që nga shohin, kur vim tash një mujtë ditë në pushime, vim, sukur jo që shkone një mujtë ditë, një mujtë ditë në pushime, pak ma... Edhe ma mirë. Po gjithë vitin punon për ato pushime. Po, që ato. Por me punua, do të me punua dëmëtorë, datorë, ekive, të më dyrë ka gjësore pushim. Edhe një është jo si këtu më ullë, po nuk e zënë më ullë, edhe mësme posë punë kërgjë, do të me në në kam. Me më një fshisë, me fshisë të shka. E nuk është e letë, po kush... Që ju ka tikë me shku dhe të shkën, po do të këthejë. Besej që do pëndohet e do këthejët prapë. Po që kisha lu që më sargjojnë pare shumë, se ka shumë që kanë orë në Angli, kanë rëgjuhe me mija, edhe prapin këthej... Janë këthej me minus pasta, janë këthej me një sasit vogël. Edhe me borgje, po ashtu. Po që ato përdu me thonë, më stin borgjë me... Se nështë e përmu është e kalashme, se këmë qenë atje, edhe në meth me thonë, po kush ka qenë u bindë? Nuk është jeta si që me ndohet. Duket nga këto. Po, e letë, po mendej. Mirë, ne urëm shumë që ju t'ju shkoj puna në barë, sa më të e për klientë. Faleminderit shumë. Do në aprisni dhe ne atje. Po, jeni mirë se ardhëm, ishdo. Faleminderit, pa tjetër. Dhe ne do vim, nuk do t'ja për tëmë. Ju faleminderit shumë punë të në barë. Do hanë e flia, do hanë e pizza, keq janë dhja. Faleminderit shumë. Ikim prej tashme. O, konë mirë marë se është tu, ndërtu në kolit që tash jenë të bëllë dhe do vila, jenë është tu këgja mirë tu... Tu ku e u zhvillu fshatë. U zhvillu e fshatë, atuja, edhe mirë është tu shku tash, po mene që të dy vitet e fundit këgja mirë unë investuhe, jo të mënë, po ka pas edhe do tjerë që kanë investuhe, është tu bu një event turistik, që ja vlenë me dalë me vizituhe. Pa tjetër që do t'a vizitojme dhe kolit që më fajmë derë që më qeshë me një knatësi.